Emetimet e gazeve serë nga objektet e naftës dhe të gazit në të gjithë botën janë rreth 3 herë më të larta se sa pretendojnë prodhuesit e tyre. Climate Trace, një projekt për matje në burim të niveleve të vërteta të dioksidit të karbonit dhe gazeve të tjera të ngrohjes, publikoi një raport të ri që tregon se gjysma e 50 burimeve më të mëdha të gazeve serë në botë ishin në fushën e naftës, gazit dhe objekteve të prodhimit, por shumë prej tyre po përgjysmojnë emetimet në raportime dhe ka pak mënyra për t'i kërkuar llogari për këtë. Prodhimi i naftës dhe gazit mund të shkaktojë rrjedhjen e metanit dhe gazi gjithashtu shpesh ndizet qëllimisht jo për arsye sigurie, por ndonjëherë edhe për lehtësi. Nivelet atmosferike të metanit, një gaz serr rreth 80 herë më i fuqishëm se dioksidi i karbonit, janë rritur fuqishëm vitet e fundit, por emetimet e raportuara janë në një nivel shumë të ulët se sa realiteti. Ky reduktim i vullnetshëm i emetimeve në raportime është një problem i madh në përpjekjen për të trajtuar krizën klimatike, sipas Al Gore, ish zëvendës presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, njëkohësisht antar themelues i Climate Trace. Ai theksoi se vetëm ajo që matet mund të menaxhohet. Sipas sistemit të Organizatës së Kombeve të Bashkuara, vendet janë përgjegjëse për raportimin e emetimeve të tyre të gazeve serrë. Gore u shpreh se ka dobësi në këto raportime, por që gjithsesi ekzistojnë mekanizmat e duhur që njerëzit të mbrohen nga mashtrimet. Për të dëshmuar këtë, ai dha shembullin e Arabisë Saudite, duke sqaruar se vendi ka raportuar emetimet si pasojë e prodhimit të naftës dhe gazit. Por pas matjes së bërë nga Climate Trace, ka rezultuar se emetimet janë më të mëdha se ato të raportuara.